أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ندرشم لذر ne së bashku me juve inshallah do të kalojm çastet e këtyre ditëve me tema rreth kapitullit të Davidit. Realisht kemi disa tema që të shtjellohen, mirë po duke pas parasysh kohat e cila në kam bet, atër do të mundohme që të zgjellë me temat të cilat do të ashojme se janë më rëndësi për neve dhe për juve. Duke lutë Allah në Zogjel që në këtë vend të bekuar të zbret mëshirën e ti, në rrëthojnë me laqët, me flatrat e tyre, dhe të në përmendë Allah Azogjel të krijesat e ti më të ndershme. Gjithashtu atët që ka e logarit me ne, inshalla, këtë qëndrim në gjami, gjithashtu logarit në edhe një loj e të kafe, inshallah Allah Azogjel jo në shpërblem për ta. Sa do të flasim inshallah për vlerën për vlerën e Davidit. E para pikë e temës sot më është kjo. E dyta, ndikimi i Davidit në përhapjen e Islamit, dhe e treta, synimet dhe qëllimet e thirrjes në rrugën e Allahut xhalla xjalaluhu. Këtë temë kemi zgjedhë ndërshëm vëllezër për arsye se gjithë ne duhet ta llogaritme veten si Davidxhi dhe si thirrsa në rrugën e Allahut xhalla xjalaluhu. Dhe thirrja në rrugën e Allahut azza wa xal nuk është e veçantë vetëm për xhallar, sikur që nuk ka qenë e veçantë vetëm për pejgamber. Mirë po, thirrja në rrugën e Allahut azza wa xal është obligim i çdo muslimani, me ata që e posedon dhe me ata që ka mundësi. Obligimi çdo muslimani që të thret me ata që e din dhe në vendin ku ai ka mundësi që të ndikoj. Sepse në Kur'an gjejmë shumë raste, shumë tregime që Allahu xhalla xjalaluhu përmend thirrjet që i kanë bërë disa njerëz, të cilët as nuk kanë qenë dietar, të cilët as nuk kanë qenë pejgamber të Allahut azza wa xal. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna ataqtuluna rajulan ayaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinat. Allahu thot për besimtarin në kohën e faraonit, i cili e mshefte imanin e tij deri në ato raste kur i tha, kur e munduan atë shumë Musain alayhis salam, edhe ju drejtua dhe i tha, e taktuluna rajulen e jekule rabbi Allah, apo e mbet një njeri i cili po thot se jam, i cili po thot se Zoti im është Allahu. Pastaj rasti i Ebu Bekrit radiallahu ta'ala anhu, i njejti që ka thon Aliu radiallahu anhu, a më i mirë besimtari i kohës të faraonit, i familjes të faraonit, apo Ebu Bekri? Kër i ka pyth shokët e vetë, ka thonë Aliu pastaj, ka thonë maj mirë Ebu Bekri se sa ai në iman, për arsye se Ebu Bekri ka publiku imanin e ti ndërsa ai e kam shefë dhe në atë raste. Edhe Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu, kër erdhen mushrikët dhe u rësullën bi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në kër ishte në qabë duke u falë në harem, erdhë dhe i largoj Ebu Bekri, i shtyri disa, i largoj disa, ju mra disave, edhe tha, e tak të luna rëgjulen e jekule rabi Allah, apo e mbyt një njëri cili po thot Zotë e mështë Allahu. Pastaj në surën Jasin, ndërshëm lezër, e kini komplet një tregim të quditëshëm të një njëri ju cili erdhe dhe ju ndimoj pejgamberve të Allah në thirje, në davet. Allah thot, wa drib lahum mathalan
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث. So dhe sili shembulin e ati popli, e ati vendbanimi, kur ne ja u dërguam dy pejgamber. Edhe ata nuk i ndëgjuam fjalë të pejgamberve, fe azzez në abi thalith. Dhe i forcum ata pejgamber me tretin, do tre pejgamber me të një popull. Prap, nuk besuam popli i tyre. Wa gja e rëgjullun min aksal medinët i jesa, Kale ja kaumi të tebi o l-murselin, dhe erdhe një njeri, thotë Allahu Azza wa Jall, nuk po e cilësën, a ka qenë hoxh, a ka qenë djetar, a ka qenë, qka ka qenë, një njeri, i thjesht, erdhe prej fund, prej qoshit të qytetit, prej qoshit të vendbanimit, duke vrapue, ja kaumi të tebi o l-murselin, o populli jem, im, pasoni pejgamber të Allahot, pasoni, pejgamber të Allahut Azza wa Jall. Këta shembuj ndërshëm vëllezër besimtar i thash në fillim që ta kuptojmë se daveti thirrja në rrugën e Allahut Azza wa Jall nuk është e veçantë vetëm për dietar, vetëm për hoxhëllar, sikur që thash nuk ka qenë e veçantë vetëm për pejgamber. Mirë po, çdo njëri prej neve duhet ta llogarit vetën thirrës. E pasi që ta llogarit vetën thirrës, kam pas dëshirë që të zgjedhë këto tema në mënyrë që do të flasim inshallah në derset e ardhshme për metodat e thirrjes davetit. Do të flasim për davetin kolektiv dhe davetin individual. Dhe do të flasim si nëse na premto koha për këshilla dhe si për këshilla të tjerëve dhe kështu me radhë. Vlera e davetit e thirrjes në rrugën e Allahut Azza wa Jall tregon gradën e kësaj çështje edhe ajo se kjo thirrje ka qenë synimi i pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall. Dhe veprimtaria e tërë jetës së pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall ka qenë thirrje, davetxhi në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Dhe Allahu thot në Kur'an: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wa jtanibu at-tagut." Dhe kemi dërguar ne tek çdo popull, tek çdo popull kemi dërguar pejgamber. Nuk ka pas popull përveç se kemi dërguar një pejgamber, cila ka qenë thirrja e tij: "Ani a'budu Allaha wa jtanibu at-tagut." Dhe adhuroni Allahun dhe largoni djajve, tagutve. Dhe largoni ju atyre që adhurohen pos Allahu xhalla xjalaluhu. Do thot kjo ka qenë misioni i pejgamberve të Allahut. Andaj mjafton të tregohet vlera e thirrjes e davetit për ty si musliman, që të nxitin këto ajete dhe këto argumente, që të thrasë në rrugën e Allahut Azza wa Jall, mjafton që kjo ka qenë detyra e pejgamberve të Allahut. Andaj ti me thirrjen tënde që e bën po e kryen një, po ecë rrugës të pejgamberve dhe po e kryen një detyrë që e kam pas për obligim pejgamber të Allahut Azza wa Jall. Andaj ti do të thënë ndoshta gjithashtu e posedon vlerën tek Allah Azza wa Jall shpërblimin, gjithashtu nëse udhëzon dhe nëse thret në rrugën e Allahut, e posedon vlerën që e kam pas edhe pejgamber të Allahut tek Allah Azza wa Jall në botën tjetër. Pastaj Allahu Xhalla Xjalalu thot, i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira." O pejgamber, ne të kemi dërguar ty, ne të kemi dërguar ty shahidan, dëshmitar, wa mubashiran, përgëzues, wa nadhira, dhe çortues, wa da'ian ila Allahi bi idhnihi, dhe thirrës në rrugën e Allahut me lejen e tij. Wa da'ian, dhe thirrës në rrugën e Allahut me lejen e tij, bi idhni wasirajan munira, dhe dritë për njerëzimin dhe udhëzim për njerëzimin. Andaj ti o thirrës në rrugën e Allahut Azza wa Jall, pra ky ajet që i dërgohet pejgamberit, i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ti bën pjesë në to nëse je thirrës në rrugën e Allahut xhalla xjalaluhu. Pastaj thash detyre pejgamberve të Allahut
Ka qenë që njerëzit t'i largojnë nga shkaqet e shkatërimit dhe devijimit. Dhe Allahu Azza wa Jall thot në ajetin tjetër, Kul hadhihi sabili ed'u ila Allahi ala basira, ana wa man ittaba'ani. Thua jo pejgamber, hadhihi sabili, kjo është rruga ime, ed'u ila Allah, thrast në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Me çka thret në rrugën e Allahut Azza wa Jall? Ala basira, me sy qelsi. Andaj thirrsi në rrugën e Allahut Azza wa Jall duhet patjetër me qenë sy qel. Çka kanë thonë ulemaja me qenë sy qel? Do thot me ditë argumentet, me ditë thirrje, me ditë Kur'an, me ditë Sunet, me ditë Islamin, me njoftë Islamin për me thirr, sepse nëse nuk e njeh Islamin nuk i mundi ta thrasësh dikon tjetër në Islam. Andaj do thot Hadhi sabili ed'u ila Allah, thuaj o pejgamber, kjo është rruga ime që thras në të, edhe me syqelsi, ene wa menit te bani. Nuk ka thonë me që në thras, ka thonë unë dhe ata që me pasojnë mua. Andaj ti si umet, si pjestari umetit pejgamberit sallallahu, si pasu si pejgamberit, pra je thirs në rrugën e Allah të zogjel. Wa subhanallah wa ma'ana min el mushrikin, i lartësuar është Allahu, dhe une nuk jam prej atyre që i boj shoq Allahut Azza wa Jall. Pastaj ajeti tjetër ndërshëm vëllezër, ku Allahu Jalla Jalaluhu thot, dhe ky është ajeti që na drejtohet direkt, Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ajeti që flet për metodat e Davetit, mirë po na po e përmendmi dhe pastaj sharrimi vjen në kur flasmi për metodat e Davidit. Ud'u ila sabili rabbike, thirr në rrugën e Allahut Azza wa Jall, në rrugën e Zotit tënd. O pejgamber, thirr në rrugën e Zotit tënd. Bil hikme, me urtësi, wal maw'izati al hasana, dhe me këshillë të mirë. Wajadilhum billati hiya ahsan, dhe polemizo me njerëzit me ato që është e mirë që do të flasmi për gjitha këto tri metodat, urtësia, këshilla e mirë, edhe polemizimi me atë çka është e mirë, në mënyrë që dihet haki, do të flasim për këto metodat e thirrjes në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Allahu i thot pejgamberit Ud'u ila sabili rabbike, thirr në rrugën e Allahut Azza wa Jall, në rrugën e Zotit tënd. Merrni këtë rregull ndershëm vëllezër besimtar, se çdo urdhër që i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Kur'an është urdhër edhe për besimtarët që pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, përveç nëse vjen ndonjë argument që tregon se ky urdhër është i veçantë për pejgamberin. Çdo urdhër që vjen në Kur'an apo çdo porosi, çdo sunet i pejgamberit, është porosi dhe është urdhër edhe për umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përveç nëse vjen ndonjë argument edhe e specifikon apo e veçon se ky urdhër është vetëm për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë namazi? Namazi i natës ka qenë vajib për pejgamberin, obligim. Ndërsa për umetin, Allah azza wa jalla thot, ja kom bë të lehtë kush don mu ngrit mu fal, surën Muzammil që tregon ajetet e namazit natës. Kush don është problemi madh, mirë, por nuk e ki obligim. Obligim Allah Azza wa Jalla ka veçuar veç për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa këtë ajet që e lexuam, po thot thirr në rrugën e Allahut Azza wa Jalla, në rrugën e Zotit tan me urtësi dhe me këshill të mirë dhe me polemizim të mirë. Ky urdhër është i përgjithshëm dhe nuk është i veçantë për pejgamberin, edhe pse i drejtohet pejgamberit, hin në to edhe umeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, fjala e Allah Gjellera, që është fjalë ma shprezdanse për davetgjin. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa men ahsenu kawlen mimmen da'a ila Allah. A ka fjalë më të mirë, se aj i cili thret në rrugën e Allah. Wa men ahsenu kawlen, Allah po pytë, a ka fjalë më të mirë, se sa ai i cili thret në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Nuk ka, përgjigja është nuk ka. Nuk ka vepër,
Nuk ka fjalë, nuk ka shkrim, nuk ka laps ma i mirë që shkruan se sa thirrja në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Po pastaj këtë thirrje që shë ka përmenë Allah në këtë ajet, do të me pasue dave gjiu me vepra si shdo të vinë ma vonë. Wa amile salihan dhe vepran vepra të mira. Sa njerëz u zohën ndërshëm dhe prej teje, vetëm për shkakt moralit tanë, vetëm për shkakt sjelljes tanë, vetëm për shkakt edukatës tanë që e kinë familje dhe me shok të, dhe me shok tu, dhe me kolegë tu, dhe ndoshta edhe me ato që punon bashkë me ty që nuk është prej muslimanve. Vetëm sjellja jote, shembullit, puna e mirë jote tregon për islamin tan dhe është një thirrje në vete në rrugën e Allahut. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. A ka fjalë më të mirë se sa ai i cili thret në rrugën e Allahut? Po nuk ka, se kjo është ka qenë veprimtaria dhe qëllimi dhe synimi i pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall. Davet gjithë thirrsa në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Wa amila salihan wa qala innani min al muslimin, bën vepra të mira dhe thot une jam prej muslimanëve. Në këtë ajet kanë thënë ulemaja ndershëm vëllezë besimtar që hyn edhe muezinat, edhe ata të cilët e thrasin ezanin. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar shumë hadithe që për vlerën e ezanit ka thonë, me di se sa ka vlerë thirrja e ezanit, ka thonë kishin ardhur njerëzit duke e bë gara apo duke shku zhagas në transmetime të tjera, se cili prej tyre po e thirr ezanin. Pse? Se ai i cili e ngrit fjalën Allahu akbar Allahu akbar hayya ala salah, ai është e janë namaz, ai është thirrës në rrugën e Allahut azza xal. Andaj ka thonë dietart, do të në këtë ajet bëjnë pjesë edhe muazinat, të cilët thrasin ezanin që të bashkohen muslimanët dhe të afrohen tek Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ndërsa prej hadithet pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam ka të shumë të atë cilat të regojnë për vlerën e thirjes në rrugën e Allah të zëvogjel, mirë po ne do t'i veqojmë disa prej tyre. Pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam kur para se me qliru hajberin fisin e jahudive që ishin banus afër Medinës, periferit Medinës, që cilët e shkelen premtimin dhe besin me pejgamberin dhe kontratën e prishën që e kishin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe pejgamberin vendosi që t'i largoj ata nga Medinja, se nuk e meritojnë t'jetojnë në atë. Edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur u afrua afër Hajberit, tha do t'ja jap flamurin nesër një njeriu të cilë, i cili e don Allahun dhe Allahu e don ata. Shokët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam asnjë nuk prizën gjumi atë natë. Kush do të jetë ai njeriu se cili dëshironte që të jetë prej atij personi? Pejgamberi sallallahu kur u ngret në mëngjes Aliu radhiyallahu anhu kishte kapluar një grip, ishte pak pa qef, edhe nuk prezentoj, do thot, në rreshtimin e ushtrive, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po kërkon, ku është Aliu? Edhe tha, ja Rasulullah, thasht, është pa qef pak, tha, thirrne këto. Edhe thirrën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ja dha flamurin islam, Aliu të radhiyallahu anhu, dhe tha, ud'uhum ila l'islam, ec o Ali dhe thirri ata në islam, thirri ata në islam, wa akhbiruhum bima yajibu alayhim min haqqillahi fi, dhe tregoj dhe informoj ata se çfarë haki kanë ndaj Allahut azza wa jall. Fa wallahi pasha Allahun lan yahdi Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humrin na'am. Pasha Allahun me udhëzu Allahu Azza wa Jall një njeri, me qasë se bepti Allahu me udhëzu e një njeri, khajrun leke min humrin nam, është ma e mirë se sa deve të kuqe. Min humrin nam, se sa deve të kuqe, për arsujë se ndikon në ashta, edhe gabon lezim, ja bon min humrin nam. Homër është shumë si i fjales himar, gomar. Nësa homër
është shumë si fjales, do të është për qëllim devet e kuqe. Pejgamberi sa nuk ka pas për qëllim gomarin, sa ajo është një krijesë e thjeshtë, po ka pas për qëllim devet e kuqe që janë raca më e mirë e deveve, që në atë kohë ka pretendu apo e ka pas, ka pas dëshirë njëni prej tyre me pas një deve të kuqe mirë, por nuk ka pas mundësi sepse jenë kanë shumë shtrajta. Sigur tash me thonë dikush, me pas një 10 Mercedesa, me pas një aeroplan të vetën, apo diçka do të thotë një shumë madhe. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pasha Allah, pejgamberi po betohet, me udhëzu Allahu në dorën tonë një njeri, khairun leke min humrin nam, është ma e dobishme, ma e mirë për ty, se sa devet e kuqe. Kanë thonë ulemaja, në disa transmitime tjera, vjen edhe, khairun leke min e dunja wa ma fija, është ma e mirë për ty, se sa dunjaja, edhe qka ka në të. Ndërsa pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, thot, në një hadith të ti thot, me u di u sauti ahadikum fil gjenne, khajrum minet dunja wa me afiha. Ka thonë, pika, apo vendi, ku vendosët shkopin gjenet, qajove qaja pies, ku vendosët shkopin në gjenet, ka thonë, është ma e mirë se sa dunjaja dhe qa kanë këtë dunja. Nërsa, po i thotë Aliut radiallahu anhu, me u zhu Allahu azza wa jalla në njeri në dorën tone, është më e mirë se dunjaja krejt, më e mirë se sa humri nam, më e mirë se sa devet e kuqe, që kanë qenë specifik në atë kohë dhe nuk ka qenë letë që ti merë, ti posedoj gjithkush. Pra ndeshëm vëzër, qëllimi i davetit, i thirjes në rrugën e Allahut azza wa jalla, dhe gjihadi, lufta në rrugën e Allahut, nuk është për qëllim mbytja e njerëzve, siç na akuzojnë neve. Nuk është për qëllim marrja e pasurisë së tyre. Nuk është për qëllim zonja e robërve. Daveti është për qëllim që të ndjerësh njerëzit nga errësira në dritë. Dhe nuk është bë farz lufta në rrugën e Allahut përveç se me mbrojt davetin. Amo nërë është esenciale është daveti. Primare është daveti. E kur nuk marrin njerëzit vesh me davet, apo kur gjindën ai kundërshtari i cili nuk të le me përparu me davet, atër Allah azhëzhe, si që do të shomi, e ka ligjësue luftën rrugën e Allahut. Për këtë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe kjo, si pas mundësive, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam 13 vite në Mekë nuk boni gjihad. Çka boni? Thirrje në rrugën e Allahut azhëzhe. Thirrje në rrugën e Allahut. Andaj qëllimi i davetit edhe i luftës në rrugën e Allahut nuk është që ne të mbytmi njerëzit, përkundrazi është që të nxjerrim njerëzit prej errësirës në dritë. Për këtë asnjë çlirim që e kanë bërë muslimant, shteti islam që e ka bërë në ndonjë vend, nuk ka filluar më as pari me luftë përveç se i ka thirr në rrugën e Allahut azza wa jalla. I ka thirr në islam fillimisht. Nësa ata e kanë mohue, atëherë do thotë për me mbrojt fjalën e Allahut azza wa jall nga shirku dhe nga të kotat, atëherë është lësue dhe ka fillue lufta mes muslimanëve dhe besimtarëve dhe pabesimtarëve. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Men dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi." Thotë kush e udhëzon një njeri në të drejt, në rrugën e drejt. Thot, është problem, si kurse edhe ai që vepran. Kush ja tregon njeriut një të mirë, ka është problem, si kur edhe ai që e pason, apo si kur ai që e vepran. Për këtë, ka thonë pejgamberin gjithashtu, mendara ila l'huda, kane lehu min el ejri mithlu u gjuri men tëbjahu lajen kusu min dhalik e min u gjuri im shej a. Ka thonë, kush thret në rrugën e Allahut azza wa jall, kush thret në udhëzim, ka thonë, e ka shpërblimin edhe të atyre që e pasojnë ata.
Edhe të atyre që ti e thuni fjalë, ti e thret dikon me falë namazin, edhe e udhëzon me namaz, fillon ai me falë namaz, zdo namaz ai që e ban, kish problem ti për atë namazin që e ban ai, pa ju mangësu ati shpërblimi. Por nësa ai e thret dikon tjetër dhe e udhëzon në namaz, pastaj apet e kish problemin e dy fyrt, por nëse bos të do në shkon në tre persona, shpërblimin e tre fyrt, nëse shkon në qenë shpërblimin, shpërblimin matë madhë për këtë davet e ka pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, i cili edhe i ka thirë dhe ka filue davetin dhe thirë në rrugën Allahut, dhe çdo njeri i cili udhëzohet pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e merr shpërblimi, dhe ata të cilët janë bërë sebeb që ti më udhëzohet në rrugën e drejt pa të mangësu as ty shpërblimi si person i cili, si musliman i cili vepron. Këto ishin disa nga argumentet që flasin për vlerën e thirrjes në rrugën e Allahut azza wa jall. Dalmi tek pika e dytë, ndikimi i davetit në përhapjen e islamit. Fillimisht, ndeshëm vëllezër besimtar, kur kanë ju ndërguar pejgamber të Allahut azza wa jall, nuk ka ardhur transmetime as në ndonjë argument që deri në kohën e Musait alayhiselam ka pas luftë për me mbrojt hakin. Donë, para Musait a.s., Ademi, Nuhi, shumë pejgamber të Allahut, qa ka qenë misioni tyre, thirrja në rrugën e Allahut azza wa jall. Vetëm. Por nëse e kanë kundërshtue, donë, nuk ka argumente që kanë bë luftë me ta. Mirë po çka? Allahu azza wa jall, nëse e kanë kundërshtue pejgamberin popullit i ti, Allahu azza wa jall e ka dënue atë popull, e ka dënue Nuhin a.s. me, e ka dënue popullin e Nuhit a.s. me përmbytje, me tufan, e ka dënue popullin e Hudit a.s. me erë të fort, e ka dënue, i ka dënue popullit tjerë, popullin e Shuajbit, popullin e Idrisit, i ka dënue me dënime, ndërsa nuk transmitohet në një tregim që kanë luftue derin kohën kur ka arë Musaja a.s., kur Allahu azza wa jall e ka ligjësuar luftën në rrugën e Allahut. Do thotë deri në atë kohë ka qenë vetëm misioni i pejgamberëve, vetëm thirrja në rrugën e Allahut azza wa jall që të largojë njerëzit nga shirku, nga besimet e kota që t'i udhëzojnë në adhurimin në Allahun xhalla xjalalu. Pastaj pas kohës Musait alayhiselam, pejgamberëve ju ka leju lufta që ta mbrojnë të vërtetën. Mirë po, fillimisht tham thirrja në rrugën e Allahut azza wa jall. Ndërsa me ardhjën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e filloi davetin e tij në Mekë. Dhe pak persona në shtëpinë e Arkam ibn Arkam. Fillimisht filloi daveti fshehtas. Pastaj filloi të publikohet daveti. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jau paracit të islamin çdo fisi arab. Dhe thoshte, men jahmiluni ila kaumin u belli u risalet e rabbi. Kushum qënë të një popull të një fis, që une ta kumtojsh fjallën e Allah të zëvëgjel. Që ta kumtoj fjallën e Allah të zëvëgjel. Pastaj, erë një delegacion prej Medinës, që ishte i përbër prej 6 personave, që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam jau paraqiti islamin dhe ata e pranuan. Dhe u kthyn tek Medinë dhe filluan përhapjen e islamit. Në vitin e dytë erdhën edhe 12 persona, 6 ishin në vitin e parë dhe 6 në vitin e dytë, 12 persona, dhe filluan dhe e pranuan pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Vitin e tretë transmetohet se kanë 70 persona Bejatul Akabe që quhen, do thotë, që ka marrë besën prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam prej tyre, edhe pastaj ka marrë besën prej tyre që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam të shpërngulet në Medinë, sepse në Mekë u pamundsua përhapja e davetit e thirrjes në rrugën e Allahut azza wa jall, andaj urdhrua pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe mori besën prej ensarve, prej medinazve, që të shpërngulet në Medinë dhe ta përhap thirrjen në rrugën e Allahut azza wa jall. Pastaj pas kësaj
ka zbrit do thot ajetet që e kanë ligjësue luftën në rrugën e Allahut Azza wa Xhel, fillimi ka zbrit vetëm një sinjal, udhin e lilladhina ju kateluna bi enëm dhulimu, ju është lejua atyre që janë, ju është bo zullom që të luftojnë, pasaj Allah Azza wa Xhel ka kërkue prej pejgamberit dhe shokve të ti, që dalin dhe të luftojnë balë për balë me mëshrikët, pastaj do thotë edhe ka filluar edhe lufta për përhapjen e islamit, për thirrjen në rrugën e Allahut Azza wa Xhel. Dhe kështu do thotë ka shkuar kronologjia e përhapjes e thirrjes në rrugën e Allahut Xhel Xhelalu, derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e çliroi Mekën, edhe pastaj vdiç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë mision e marrën shokët e pejgamberit në krye me Ebu Bekrin, dhe filluan ta përhapin thirrjen në rrugën e Allahut Azza wa Xhel. Pastaj në kohën e Omerit, që o shumë prej vendeve arabe, Egjipti, Siria, Shami që ishte, dhe vende tjera, u përhap Islami, u përhap thirrja në rrugën e Allahut. Pastaj në kohën e Uthmanit, edhe më shumë në kohën e Aliut dhe në kohën e xulefave, halife, udhëhecave muslimanëve, dhe kështu do thotë filloi të përhapet Islami me thirrje në rrugën e Allahut Azza wa Xhel, ndërsa thirrja në rrugën e Allahut Azza wa Xhel në shumë vende nuk është përhap me shpatë, nuk është përhap me luftë, mirë po është përhap me sjellje të mirë dhe me moral të mirë. Në shumë vende ka hi Islami vetëm përmes tregtarëve, s'ka pas nevojë me shku ushtrije muslimanëve atë. Vetëm përmes tregtarëve musliman, një habit çfarë drejtësie dhe çfarë sjellje dhe morali pas kanë të gjartë musliman, edhe morali tyre ka bo që të pranohet komplet, të pranohet komplet shteti islamin. Kështu është bo thirrja në rrugën e Allahut Gjelle Gjelalu. Pra ndeshëm dhezër, davetit thirrja në rrugën e Allahut nuk lidhet me vend. Nuk lidhet me vend. Si kur tishte i lidhur me vend, vendi maj pëlqyshëm, maj dashër për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte Mekja. Mirë po, u detyru e përshka këtë davetit, u detyru me lanë vendlindin e ti, me lanë Mekën, që kur dul prej Mekës, prej do në u këthyje edhe nërë dhe po e shqeqan, kur po e bën hijretin, tha vallaj, tha ti e vendi maj dashër për mu, tha si kur popullë i mos më kështë e nëzirë prej këtujt, kur nuk kisha dalë. Kur nuk kisha dalë. Amo daveti ishte në pytje, edhe u dashtë edhe me lanë vendin. Ndërsa, gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, namazin qabë është sa 100.000 namaze. Namazin gjamin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa 1.000 namaze. Amo sahabt i dishin këto hadithe. Dikush shkon me vite tëra ndoshtë arrena atje në qabë, edhe në Medinë tek gjamia Rasulullah. Amo daveti ka është katastrofë. Ska kush bën davet. Një hoqë është edhe ajtë do të thotë e kalon ma shumë jetën e ti atje. Një hoqë në katunin e vetë apo në qytetin e vetë është edhe ajtë e kalon jetën. Pse? Po namazi i mirë, be namazi 100.000 namaze me vlerë. Sahabët këto e dinin ma mirë. Amo vorët e sahabëve më rritën deri në Azerbajxhan, deri në Rusi. Vorët sahabëve, duke bo davet, duke thirë në rrugën e Allahut Azza wa Xhel, arritën deri në Rusi. Arritën deri në muret e Konstantinopolis, në muret e Stambolit, që ishte do të prandëria romake. Ebu Ejub el Ansari ishte prej shehidave që nuk arriti ta çliroj Konstantinopolin dhe vdiq afër mureve të Konstantinopolis, afër mure, afër Turqisë. Prej Medinës në Turqi, prej Medinës në Rusi, prej Medinës në Kinë, prej Medinës në përvendet arabe. Për çka? Për me përhap thirrjen në rrugën e Allahut Azza wa Xhel. Abdullah ibn Mesudi shkoi në Kufe, Musab ibn Umerin në Medinë kur e çoi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam para se me bojë xhretin. Muadh ibn Jabalin e çoi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në Yemen. Kishte shumë çef me najt me pejgamberin, me shoqëru pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Amo ishte mbytyje misioni i fes, thirrja në rrugën e Allahut Azza wa Xhel. Dhe kur vdes pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Muadh ibn Jabal nuk ishte prezant. Nuk ishte prezant. Pse? Ishte duke bë davet, duke thirr në rrugën e Allahut Azza wa Xhel. Andaj kështu do të thotë është përhap ndeshëm vëllazër, Islami nuk njeh vend.
Nuk një ko, nuk një do, nuk është e lidhur për persona caktum. Më pas qenë Daveti i lidhur për persona caktum, kishte vdek Daveti me vdekjen e pejgamberit. Me vdekjen e pejgamberit kishte vdek Daveti, s'ka më Davet. Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu, kur vdes pejgamberit s'ka nuk ishte moment për aty prezent, dhe kur ndëgjoj u këthuje shpejt, edhe shkoj në dhomën e Aishës, dhe e shpaloj ftyrën e pejgamberit sallallahu alaihi të vdekur, tha ja Rasulallah, tha tip të hajen o mejiten, tha saj mirë ke qenë, kur je koni gjallë, për edhe ftyra për shëndrit edhe në gjenaze. Edhe qka, edhe dule edhe i tha, men kene, o meri kështë ngrit shpatër për mi, me thot, kush tha se ka vdek pejgamberit dhe t'ja e kokën, nuk e besante. Atë shumë i kështë në hupa jetet, nuk i bishin menda jetet që flasin për vdekjen e pejgamberit. Ebu Bekri u ngrit në mimber dhe tha, men kane i abudullahi fe inna Allah hajun la e mut, o men kane i abudullahi Muhammeden fe inna Muhammed kadmet, dhe kush e adhuron Allah në ta di se Allah është gjallë dhe nuk vdes kur, kush e adhuron Muhammedin ta di se Muhammedi ka vdek. Edhe e mur khilafetin, e mur udhëhecin e muslimanve, edhe kur filloj me i luftu ata që dalin prej islamit, edhe që pengonin dhënjën e zeqatit, Omeri tha, ja e Babekër tha, pi lufton ata që thojnë la ilaha illallah. Ebu Bekri tha, pasha Allahun, do t'i luftoj ata të cilët, nëse ma ndalin edhe një konop, edhe një litar prej zeqatit që ja ka dhënë pejgamberit, nëse ma ndalin mu e do t'i luftoj. Edhe u bo sebeb, shkak, vendosmëria Ebu Bekri që t'i kthej arabt apet në islam, sepse u luhatën disa prej fiseve, mas dekje se pejgamberi sa, kjo është do të Davetin dërshmë dhe zëbëtëm. Kjo është thirja në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Andaj, ne jemi gjithë thirësa në rrugën e Allahut Gjelle Gjelalu. Qëllimet, pika e fundit e treta, qëllimet edhe synimet e Davetit. Synimet e Davetit janë të përgjithshme dhe të përveçme. Të përgjithshme janë ajo që ka të bëjë me udhëzimin e njerëzve në rrugën e drejtë, në fenë e vërtetë dhe me nxjerr njerëzit nga errësira në dritë, bazuar në shumë argumente, nga fjalët e Allahut Azza wa Jall, ku thot Allahu altakum minkum ummatun yad'una ila al-khair, le të jetë për ju një popull i cili thret në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Pastaj fjala e Allahut Azza wa Jall, Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila nur. Libri, ky është libri i Allahut që e kemi zbrit ne, që të nxjerrësh njerëzit nga errësira në dritë, Sa'd ibn Abi Waqqas kur e dërgoi, kur u ballafaqua me ushtrinë persiane, edhe me komandantin e tyre Rustemin, e dërgoi një ushtar thjesht, Rib'i ibn Amir. Që ishte ushtar, tha, kush shkon, tha, me bisedu me komandantin? Rib'i ibn Amir, tha, une, tha, o udhëheci muslimanëve, o udhëheci kësaj ushtrie. Dhe shkoi, edhe pi thot Rustemi, komandanti i persianëve, pi thot, çka ke ardhur? Çka keni lyp kohën tokë tonën? Tha Rib'i ibn Amir, thot, qad ibta'ana Allahu azza ibta'athana Allahu azza wa jall li ikhraj an-nas min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Sot na ka udhzu, na ka dërgu Allahu azza wa jall neve që të nxjerrmë njerëzit prej adhurimit të njerëzve në adhurimin e Allahut azza wa jall. Ju po adhuroni komandantin, po adhuroni mbretin, pi adhuroni krijesa që nuk e meritojnë, thotë, për këtë na ka dërguar Allahu Azza wa Jall, që t'ju nxjerrmë juve prej këtij adhurimi në adhurimin që meriton Allahu Azza wa Jall. Wa min dhiqi dunya ila si'atiha. Thotë, dhe i kam ardhë, kemi ardhë që t'ju nxjerrmë prej ngushtimit të kësaj dhunjoje në gjerësinë e kësaj dhunjoje dhe të ahiretit. Wa min juri al-adyan ila adli al-islam. Thotë, dhe kemi ardhë që t'ju nxjerrmë, thotë, wa min dhiqi dunya ila siati o mëngjuri redjan, ila adli l'islam, kemi arë që t'ju nxjerrmë prej mizoris së feve që ja keni ngarku vetës pa nevoj, thot kemi arë që t'ju nxjerrmë në dritën edhe në drejtsinë e islamit. Pra kjo është qëllimi dhe synimi që njerëzit t'ju nxjerrmë nga errësira në dritë, që ne t'jemi sebeb që të udhëzohen njerëzit në rrugën e drejtë. Kjo është qëllimi i përgjithshëm, ndërsa qëllimi i përveçshëm, qëllimet e përveçshme apo synimet që janë të veçanta,
Prej tyre është i gjadul ummeti saliha daja ila Allahil, el muhajide fi sabili. Thot me gjetë një, me nxirë një ummet, i cili thret në rrugën e Allahut azza wa jall, dhe i cili lufton për hir të Allahut xhalla xjalalu. Allah ka përmend edhe hikmetin, urtësinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot huwa alladhi ba'atha fil ummiina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Thot Allah është ai i cili ju ka dërguar pejgamberin, thot fil ummiin, tek ata që analfabet, thot një pejgamber prej juve i cili lexon fjalët e Allahut azza wa jall, wa yuzakkihim, ju pastron juve, do thot ju pastron juve, ju rregullon, wa yuallimuhum alkitab, dhe ja mëson juve librin, wal hikma, dhe sunetin e tij, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, edhe nëse janë ata, nëse kanë qenë më herët në devijim të plot. Pra kjo është që gjendet një ummet daveti, qëllimi i davetit është që gjendet një ummet i cili është thirrës në rrugën e Allahut azza wa jall, dhe i cili del dhe e mbron këtë dinë të Allahut azza wa jall nga padrejtësit dhe nga intrigat dhe mashtrimet e pabesimtarve. Çështja tjetër është i gjadul mu'min salih, me nxjerr një musliman të mirë. Ky është edhe qëllimi i davetit. Me nxjerr një musliman të mirë. Një njeri nëse ulzon në rrugën e Allahut, të mjafton ty për këtë dhunja. S'po thon ti mund ndal me kash nëse ti pët mundësia, ama një njeri nëse e ke ulzon rrugën e Allahut azza wa jall, të mjafton. Çka i tha Aliut radhiyallahu anhu? Tha vallahi, tha një njeri nëse Allah e ulzon dorën tonë, tha është më e mirë se dhunja dhe çka kanë ata. Andaj ti me davetin ton, do thot e thret njeriun dhe e nxjerr nga arsira në dritë dhe e bën që ai pastaj të jetë edhe ai një davexhi. Çështja tjetër është ikametul hujja alel jahidin wal kafirin, që mja ngrit argumentin kundër atyre që e mohojnë Allahun azza wa jall, siç ka thënë Allahu rasulun mubashirin wa mundhirin li alla yakuna ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Thot Allahu azza wa jall ka dërguar thot pejgamber li alla yakuna lin nasi ala Allahi hujja, që mos tihet, do thot që mos ken argument pa besimtarët para Allahut, me thon valla nuk na ka ardhur ndonjë pejgamber apo ndonjë qërtus. Në daveti atë është që ti të ngritësh argumentin kundër atyre të cilët në ditën e gjykimit do të kërkojnë arsyetim para Allahut xhalla xjalaluhu. Dhe pastaj do thot prej qëllimeve të davetit është edhe imaratul ard bil khair wal amal salih, me ndërtuar tokën me vepra të mira dhe me gjëra të mira, edhe mos me lejuë shkatërrimin në tokë, sepse çdo mëkat, çdo shkelje urdhit të Allahut është shkatërrim në tokë. Çdo veprim i mëkatit është shkatërrim në tokë, është një lloj shkatërrimi në tokë. Dhe çdo urdhrim në të mirë është një ndërtim i kësaj toke. Dhe çdo vepër që e bën, që Allahu e ka urdhëruar, është një ndërtim e kësaj toke, saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo vetëm për njerëzit, por ka porositë që edhe mos shkatërrohen bimët, mos shkatërrohen, do thotë, nëse luftonin rrugën e Allahut, mos i mbytni plesh, mos e shkatërroni arat. Dhe kështu me radhë, këto janë do thotë disa synime dhe qëllime davetit. Lusmi Allahun azza wa jall që të na bëj prej atyre davetxive dhe thirrsave në rrugën e Allahut, na bëj prej atyre të cilët bëhemi sebeb mu udhëzu dikush prej dorës tone, prej dorës tonë, inshallah Allah azza wa jall na plotson këtë dëshirë. Nëse s'kemi mundësi më shumë bile një ta udhëzojmë, bile një fëmijë ton apo një familje ton apo një grua ton ta udhëzojmë në rrugën e Allahut, atë e kemi pas problem sa herë që edhe ai apo ajo vepron. Lusmi Allah në që të na forcoj zemrat tona, inshallah dersin e arshëm do të flasmi për metodat e davetit. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Thank you.